Jemi kthyer në studio në këtë pjesë të dytë, kemi të ftuar një mik të programit ton, tashmë prej vitesh vjen gjithmonë i ftuar sa herë që bëhet fjala për fillimin e edicionit të radhës të festivalit më të rëndësishëm të filmit në Shqipëri, siç është Tirana Film Festival ose TIFF, është Agron Domi, drejtuesi i këtij festivali. Mirë se erdhe, Agron, faleminderit që je këtu, edhe shumë urime për këtë edicion të radhës, fakti që keni marrë përsipër ta organizoni, nuk keni stepur nga pandemia, dhe ndërkohë le të mësojmë se ku jemi, cilat janë planet, si keni informuar ndryshe këtë herë këtë festival. Ti e para që merr vesh lajmin e TIFF-it e merr ti vesh e para gjithmonë. Prej 18 vitesh, kështu që është një organizim që kam shumë për zemër. Ke qenë aty që në fillim. Ne pjesa e parë e pandemisë, më thënë, nuk është se shkaktoi ndonjë problem sepse në atë është faza e aplikimeve, të cilat bëhen online. Natyrshëm bën online, pavarësisht nga kjo. Pas keni para aprir prej vitesh. Prej vitesh janë krijuar disa platforma online që mbledhin në gjithë aplikimet nga vendet ndryshme të botës. Pjesa e vështirë e ndikimit të pandemisë ndodh në momentin që ti do të ta zhvillosh aktivitetin, ku kinemaja është vendi ku mblidhen dhe për ata shfaqet filmat në festival. Kjo ka krijuar këtë problem dhe kinemaja mendoj është më e dëmtuara nga të gjitha artet, nuk ka pas asnjë lloj përveç disa shfaqjeve që janë bërë në open air, po përgjithsisht teatri dhe kinemaja janë më të dëmtuarat. Dhe solucionet kanë dalë tash, u bën të natyrshme tash të bëhen online, pra njerëzit hyn dhe i shohin filmat nëpër platforma që ofrojnë festivalet. Jurit po ashtu komunikojnë nëpërmjet Zoomit. Edhe ky është festivali, nuk do e besoj në të ardhmen kjo, po jemi detyruar për këtë vit të dorëzojmë. Përveç dy shfaqeve, shfaqjet hapjen dhe mbylljen që do ta kemi marrë leje për ta bërë në ambient të hapur. Të amfiteatrin Liqenit. Po, unë dua të shfaq fillimisht spotin e edicionit të 18 të TIFF-it dhe më pas vazhdojmë të flasim për këto detajet e vogla të organizimit, sepse është interesante dhe mënyra që keni zgjedhur ju për ta organizuar si vjet. Shohim spotin. Edicioni 18 i Tirana International Film Festival 2020 hapet në 19 shtator. Shkërkoni. Nuk ulladhë. Nuk e keni këtu. Por çesë kjo nuk shkohet kur. Me premierën rajonale të filmit Liqeni im nga Gjergj Xhuvani. Edhe në pak e falë. A ti kënë pasus për policës? Ne kemi prej lidit. Bëje. Të që mua bëje. Kjo është pabesi. Se kështu t'jali pabesi e ti. Një vit pas ndarjes papritur nga jeta, TIFF sjell për publikun filmin e fundit të Gjergj Xhuvanit, si një homazh për mikun, kolegun dhe regjisorin më të suksesshëm shqiptar të 30 viteve të fundit. Liqeni im, nga Gjergj Xhuvani, ceremonia e hapjes dhe premiera rajonale e filmit, të shtunën, datë 19 shtator, ora 18, tek amfiteatri Liqenit. Ky ishte spoti, edhe në fakt të rejë vëmëndjen shumë edhe filmi premier, i cili e ka premier e vetë, për ndërkohë dhe qelë festivalin i regjizorit të ndjerë Gjergj Xhuvani, një film që po pritet me një kuriozitet tjerë zakonshëm, edhe për faktin e ngjarjeve që personalit që kanë shoqëruar këtë realizimin e këtij filmi, më tregu diçka më tepër. Munduam që vjetë, me njerë mas humbjes të Gjergjit, të asinin filmi, për ishte pa mundur nga distributorët dhe producentë e filmit, cilët shpresonin për një pjesmari në Romë, në premier festival në Romës, edhe ajo zhvillosht tetorë, kështu që neve me TIFF-in në shtator, ishim pa mund të bënim premier botërore për para Romës. Kështu që u shtye gjithë kjo mbas një viti. Mi edhe prapse prap, edhe pse ka kaluar kjo kohë, interesi për Gjergjin, interesi për filmin vetë, për mesajin që kjo film për cilë, që është, në themi është filmi më personal, edhe nga premri i titullit, Liqeni im, kjo është filmi im, filmi i Gjergjit. Ka gjithë
gjithë shpirtin e tij, mendimet e tij të hedhura në këtë film. Emocionon për mënyrën se si e ka përcjell tek shikuesi këtë film. Shifim që nuk duhet të humbur edhe për këtë arsye, jo vetëm për faktin që Gjergji nuk është më, pra nuk jo thjesht në kuadrin e një homazhi që bëjmë ndaj një miku të një regjizori të shquar, por edhe për vetë filmin. Domethënë s'duhet të humbasi vëmendja ndaj filmit vet, pavarësisht nga Gjergji. Një sinopsis të shkurtër të filmit, Liqeni im, për çfarë filmi ka një djalë të ri, adoleshent, i cili jeton diku liqeni e Prespës, pra janë tre kufi. Është një vend i veçantë që liqeni ndahet midis tre vendeve. Maqedonisë, Shqipërisë dhe Greqisë, dhe nuk i ka prindrit, jeton me gjyshin e me gjyshin, edhe në këtë kuadër është i detyruar të mbijetoj, në shkollë shkon, por nuk është aktiv, është përndan drogë, me që njef shumë mirë liqenin, atëre e përdorin trafikantët për të shuar me varkë nga një kufike tjetëri drogën. E në përmes bëhet strumbullari shumë gjarjeve që ndodhin në këtë teritor. Dhe në një farë mënyre tregon fatin e një adoleshenti në këto kohë që duhet merresh me mësime, duhet merresh me lodra, duhet merresh me tjera aktivitete, është detyruar, pra shoqëria, rrethanat e detyrojnë, thotë Gjergji, e çojnë njeriu drejt kësaj gjëje. Nuk është një zgjedhje e vullnetshme, zgjedhje, nuk është hobi të merresh me këtë gjë, por është një hall, është një je i detyruar për të mbijetuar, të përfundosh në këtë kontrabandë dhe tregti të drogës. Gjergji e ka përfunduar tërësisht filmin në fund, domethënë. Po, ishte mbyllur montazhi. Të gjitha ishin mbyllur gjithçka. Domethënë nuk ka asnjë element të filmit që nuk ka vulën e Gjergji, po. Fundi ka qenë gjëra elementare në Rom. Unë pram shkoja në një qytet tjetër për një festival natkoh, ai shkonte në Rom, shkëmbyem. Megjithatë do të jetë prekse, si moment, do të jetë shumë prekës, përveç filmit edhe vlerave të tillë me siguri, por edhe vetë është e pashmangshme, nuk mund ta ndash dot nga ngjarja që ka shoqëruar. Do të jetë një natë emocionuese. Pa diskutim, është gati të shef një testament artistik të këtij autori, i cili provoi shumë tema gjatë jetës vet, pati suksese të mëdha që në shumë herë, domethënë kur akoma ishte pamundur për regjizor shqiptar të dilin jashtë, duhet të merreshin viza, nuk dilin dot. Edhe po të bëjnë, megjithëse një film mezi bësh në 2-3 vjet. Dhe ai vajti direkt me një film të shkurtër në Venecia, pastaj në Kan. Arriti shumë shpejt një sukses që ishte i ëndëruar dhe për regjizor që kishin vite me eksperiencë. Por te ky film ka një e ka temën e vet, shkruar vet. Gjithmonë ka pas bashkëpunim me skenar, ka qenë i ati ose autor tjerë. Këtë radhë ishte një skenar totalisht i ti. Vepër tamam filmit autor totalisht këj film, Liqeni. Film që do të mbedet për mua, do të mbedet në i veçant në krimtarin më vonë, edhe për brezat, kur të shojnë, të studiojnë studentët e kinematografis, do të kenë në konsiderat këtë loj faktit, si jeta nga jërë, si mund të ndikoj, edhe në dhe mendoj që kështu të ndodhi me artistët dhe me filmin. Duhet bësh historitë e tua në film. Duhet lënë këto historitë gjigande, historitë e mëdhaje, epokale. Duhet mërmi me veten tonë. Një histori personale, një histori e jotja mund të ngjallë emocion. Dhe emocioni është ajo që duhet të përcjellim nga njerë. Përveç ideve pa diskutim që janë, por emocion është për mua kriteri kryesor për një film. Pak njerëz në publiku, kinemaja është popullore, nuk është elitare si dhe ky film ka plot emocion apo jo? Shumë, për mua është filmi më emocional që ka prodhuar Gjergji dhe një nga filmat më emocional shqiptar të 30 viteve të fundit. Do të presim dhe ta shohim në shfaqjen e tij të parë në Tiranë. Këtë të shtunë në orën 6:18, në orën 6 pasdite, në amfiteatrin e Tiranës. Aty të zhvillohet si vjet, Tirana International Film Festival. Do bëjmë edhe ceremoninë e mbylljes. Ndryshe nga çdo vit tjetër që është bërë gjithmonë në kinema Millennium, aty stabilizuar, këtë herë në ajër, në ambient të hapur. Amfiteatri do të shërbej si një vënd ku ju do të vendosin me siguri një ekran të madhë, dhe aty ka dhe apsirë për njerëzit për të ullur në distansë me tjetër. Është vënd ideal për të respektuar distancën.
Pra do të jenë vetëm filmat edhe publiku, sepse edhe juria the që do të jetë online apo jo. Askush nuk u thon për të ardhur këtu në Tiranë në këtë moment, për këtë edicion. Të gjithë do të jenë do ta vizitojnë nëpërmjet faqes internet, do të jetë një buton që do të çojë në platformën online, do të zgjedhin programin, seksionin që duan të shohin. Live action, animation, dokumentar, janë të gjitha programet e ndara atje. Për gjithë, jo vetëm për Shqipëri, por për gjithë botën. Përsa i përket ceremonive kur prezantohen filmat apo njëri tjetrit, online nuk ka, po është aty do të ndodhin këto, do të realizoni këto lloj ceremonish të vogla? Aty nuk mund të ketë ceremoni, ceremonia mbytet, kuptohet, ta bëjmë live streaming, do do ta shfaqim për të gjithë të interesuarit të ndjekin si do të ndahen, si ka vendosur juria për çmimet. Kurse aty është e mundur komentet dhe chati gjatë filmit, pra autori mund të lexojë gjatë filmit komente që mund të bëjë rreth tij. Pra, gjë që ishte bukur. Gjë që priste në kinema, autori vinte në kinema për të parë impaktin, duartërkitjet, reagimin e publikut. Tashmë ai do ndjeki filmin në online. E do shofi komendet që do bëjnë shikusit gjatë kohë. Kështu që vetëm në fillim, premiera dhe ndarja e filmit. Ndarja e filmit që bëhet me filmin premier prapë është edhe filmi Willow, Shelgu, filmi Milcho Manchevskit, që është një bashkëprodhim midis Maqedonisë dhe Shqipërisë, ku Tirana Film Institut është bashkëprodhuese e këtij filmi. Po do kështu që bukur të ishit për natë në fakt, gjatë javës së filmit në shfaqje të filmave në amfiteatr. Bukur do ishte. Do ishte bukur. E vështirë edhe për njerëzit, por thash ishte leja që kondiciononte organizimin e këtij eventi për natë në open air kë amfiteatrit. Ndërkohë ne vazhdojmë shohim plane filmash, pam edhe momente nga realizimi nostalgji nga viti 2019 që duket aq i largët me mënyrën e vet, me atë normalitetin e zakonshëm. Gjithsesi mbetet për t'u kaluar edhe kjo sfidë e re apo jo me cilën jemi përballur. Filmi tjetër, filmi me cilin do të mbyllet ky festival është filmi Shelgu. Apo jo. Willow. I regjisorit? Milcho Manchevski është ndoshta sot një gjallësh regjisori më i famshëm, më i njohur i Ballkan, fituesi i Venecias me Before the Rain dhe i nominuar për Oscar. E ka gjithë kritikët e kinemasë kanë vlerësuar si ynë ke elita e kinematografisë botërore. Ishte fat që kemi takuar për disa vite përpara në Maqedoni në një festival në Bitola. Edhe me projektin e ri që kishte, u takuam në KLAN para 2 vjetësh, edhe u bë mundur ky bashkëprodhim midis Maqedonisë, Belgjikës, Hungarisë edhe Shqipërisë që përfaqësohet me Tirana Film Institut. Kur do të jetë nata e fundit? Me do të shfaqet 25 shtator. Dhe do kalohet ke filmi i mbytyjes. Që është pikërisht Shelgu. Shpresojmë të kemi regjisorin, vjen Milcho Manchevski të jetë në Tiranë, do përpiqemi që të nga Maqedonia edhe mund t'ia dalë të vinë ndoshta. Jo, është impenjimi i tij me disa festivale të tjera në rajon, jo nuk ka probleme me ardhjën e tij këtu. Neve kemi probleme të dalim, ata mund të vinë. Problemi është impenjimet të tjera paralele të filmit. Le ta shohim trailerin e filmit Shelgu, e shohim. Guarda se me lo prego mi piglio. Sto. Un mes li ti da sacas. Obvio se tu vai de novo in mamma e tu. Dusha të nësi sushi dhe detin së. Po grash në dhe të këtë në të kësh. Prëvo të detin me një që një godajt. Imam të arës kire së me të mrajë, mamo. Lada. Në vam në të kësës. Deve ser com cuspas. Muere.
protest, po duket shumë interesant, filmi. Filmi është interesant, është një... Me skenat forta, në shumë emocion. Edhe si strukturë filmike, edhe si histori është filmi për masave të mëdha. Filmi ndahet në tre episode. I pari është nga mesjeta, por i bashkon në një nga problemet themelore sot në botë është raporti me fëmijën, me të ardhmen, me lindjen. Të treja vajzat, gratë, kanë probleme me lindjen dhe në situata të ndryshme, pra mesjeta edhe sot, shoqëria dhe ambienti që si ndikon familja në këtë lindje. Dhe këtu ta promovoj fort të problemin e lindjes duke shmangur gjitha mënyrat e tjera artificiale, do të në një farë mënyrë promovon lindjen natyrale dhe e që ndorë nga këto familjet e reja moderne që po shfaqen në horizont. Dhe është një film impenjativ, këgja edhe politik, edhe ideologik, po edhe social, po i realizuar shumë... Duhe, kishte skena në këgja të forta, shumë... Kalon natyrshëm, ti kalon nga mesjeta në sot, filmi është universal, nuk ka lidhje me geografinë e vëndit ku zhvillohet, parë se ka skena të gjëruara në Macedonia, po edhe në Shqipëri, disa skena, por për... është universal, si temë. Do të shfaqet në datën 25, në? Në datën 25, në orat... Vetëm ata që kanë ftesa do munden të vinë të shojnë, apo jo? Sigurisht, ftesat janë shpërndar një pjesë e mirë me e-mail, edhe e printuar e ftesë. Kështu që do t'jenë dy netë shumë të bukura në amfiteatrin e Tiranës, në qelje dhe në mbyllje të festivalit, me dy filma të përzjedhur me kaj shumë. Filma që vështirë që mund t'i shofin, sepse do t'jenë janë pjesë e distribucioneve dhe nuk shifën do t'në... Kështu kush ka marrë ftesë, mos e humbasë rasin, sepse do t'që përgjët që filma shumë të mirë. Ose. Agron Domi, duat të të përgëzoj edhe për një arritje tjetër tënde të këti viti, je shpalur, je zgjedhur si antar aktiv në votimet e filmave, pikërisht në Akademinë Evropiane të Filmit, ndryshe të quajtur EFA, që është një ndër festivalet më rëndësishmi praktikisht në Evropë dhe më të rëndësishme në botë, apo jo? Përgëzime, si unë djeve kur të zgjodhë dhe si ndodhje gjitha, si emsove lajmin? Nga një mail, sigurisht, po kishe një procedur para prake për të marrë pjesë. Kishim kontaktet vazhdushme me EFA-n, sepse ato prodhën një paket me filmat shkurtër, e cila bën një tur në për festivale. Dhe kishim dy vjetë që e menim këtë paket. Dhe në këto komunikime, për natyrshme ftesa për të bërë pjesë e akademisë. Shqy që mbas disa aplikime dhe rekomendime që mora, arrita të bëjmë edhe për para mbledhjes normale të bordit, kjo ishte ndofta e veçantë, pra nuk u prit bordit të bëjë tetor për të shituar antarët e rinj, por më e bën që në korik para prakisht, si duket kanë qenë rekomendimet, kanë qenë të tila që e kanë mundësuar para kojtë. Në si vinë tënde, qëfar është kjo arritje? Sigurisht është një arritje, jo kushdo mund të arrit bëjt pjesë e kësaj akademie, që le themi është forumi më i lartë i kinematografisë evropiane. Zgjidhen filmat më të mirë, ti ke drejtë të votosh për filmat më të mirë. Është një lloj lobimi që krijohet, pra ti ke fatin e një filmi, e një regjisor të disa kategorive që varen edhe nga vota. Ja disej konsiderosh antar aktiv, çdo të thotë antar aktiv. Antar aktiv që ti je pjesë e votimit, pra nuk ja antar nderi i kësaj, për të je pjesë aktive. Se janë të arënderi nuk do të voton, apo? Po, a i zhjetë më njërë, po, për arsye formalisht. Kurse ju votoni për të gjithë filmat, apo jo? Votoni për të gjithë filmat, vjen lista, ke akses të këtë gjithë ato, dhe je vota jote. Sa antarë ka kjo juri? Jam diku ke 3.600-3.700 antarë. Në gjithë Evropën. Është themeluar në 88-ën, presidenti parë ka qënë Ingmar Bergman, ka qënë Felini në themelusit e Angelopoulos, emrat më të rëndësishëm të kinemas europiane. Edhe pas gjithë këture vite, 18 vite, Tirana International Film Festival i takonte dhe Shqipërisë të përfaqësohet. Potaria dhe TIF-it kishte drejtën, si që ka për Oscar, që fituesi në TIF shkon për Oscar, Best Shorti, të kishte dhe propozimi i TIF-it të propozonte një filmin për... Do ishte akoma më e mirë, do plëtsojsh më mirë kuadri. Pak nga pak. Sa zjatë mandati, si antar jurie këtu? Nuk ka, jo, për është gjithë kosë.
status i prietshëm. Po nuk ta shëgohet. Kështu që shijoje, po mirë që do më shumë shijoje, je ende i rikë shumë vite përpara, kështu që është vërtet një përvojë me siguri e bukur edhe do të marrësh edhe atje eksperjenca për t'i reflektuar më pas edhe në punën tënde këtu. Unë të falenderoj shumë që ishe. Po nuk i ti hapim ti shumë sinjale, kam... gjërat po më intrigojnë shumë, po të rrish në mendjen. Imazhi i ri i tifit. Ka diçka feriniane, ka diçka nga kohare që po kalojmë. Po kur është prodhuar kjo atëherë nuk ishte aq shumë pandemia në versionin zyrtar, siç e keni parë, është me mask. Kjo portreti ka një mask, i cili ngjeli. Që keni vendosur më pas. Po. Po është për të marrë vulën e kohës. Shumë interesante. Imazhi këtij do të ketë edhe bluzat e tjera që keni realizuar për promovimin e tifit. Me ky slogan i Picture your life, create the future. Yeah. Fotografoni jetën tuaj, krijoni të ardhmen. Slogani i këtij viti i Tirana Film Festival. Po. Edhe nga filmi i hapjes ka marrë nxitje dhe këto janë maskat që kanë pjesë të imazhit. Sigurisht. Edhe maskat. Por edhe për një program që kemi, një program për fëmijët, kids që i quajmë ne, i cili i dedikohet kësaj audiencë, zhvillimit të audiencave të reja dhe duhet të fokusohemi te kjo arme. Po edhe kohë që gjërat që po ndodhin, çdo gjë që ndodh duhet të jetë pjesë e kamerës, duhet të fiksohet. Po, po. Të uroj suksese pa fund. Faleminderit Rudina dhe mirë ardhje. Edhe që është një punë, do të vi patjetër në premier, më pëlqeu shumë edhe filmi tjetër. Në fakt jam kurioze edhe për të. Të uroj suksese gjithsesi. Do të jetë një edicion ndryshe, por që sërish do t'i ketë fituesit e vet, ju nuk do të cedoni nga kjo. Historike do të pranohen ashtu siç janë. Po, ndryshon forma, por ama qëllimi mbetet i njëjtë dhe në fund fare do të kemi fituesit, të cilët do të shpallen dhe do të jenë fituesit e edicionit të 18 të TIFIT. Faleminderit suksese. Ndërkohë që ne kemi publicitet akoma në pjesën e tretë.